me ato që ishte parula revolucionit amerikan, që është revolucionit më i madh demokratik që është bërë ndonjëherë, jo ai francezin, pikpamjen time. Nuk ka taksa pa përfaqësim. No taxation without representation. Kjo i mblodhi kolonët, që në fakt ishin qytetar të dorës dytë në atë moment, në SBA, sa po kolonizuar, për të çuar kundër një mbretërie që nuk i njihte si qytetar të barabartë. Dhe nuk i trajtonte si të tillë. Çfarë dua të them me këtë? Sot shqiptarët nuk e përfaqësojnë sovranitetin e tyre në parlament. Nuk i lën ta përfaqësojnë. Nuk zgjedhin dot deputetët e tyre. Është një parlament që fatkeqësisht edhe me kolegët dhe kolegët tona jo për fajin e tyre, as për kryetarin e partisë, por sistemi do thosha, është një parlament që nuk përfaqëson vullnetin e qytetarëve. Dhe ku nuk e përfaqëson nivel njerëzor, nuk mund ta përfaqësoj as niveli desh, as qeverisje. Armiku më i madh i lirisë është centralizimi. Dhe ne fatkeqësisht në këto vite, duke njohur meritën e madhe zotit Topit pari, që ka ngritur zërin me forcë me grup deputetësh PD-s në atë kohë, dhe pasaj dhe shumë të tjerëve si Ngjela dhe të tjerë politikanë që patën kurajon të rreshtoheshin kundër reformës 2008-s, ka prodhuar një centralizim jo vetëm të parlamentit, po një efekt zinxhir të qeverisjes, qeverisjes lokale, po doni dhe drejtësisë me vendimin për të mbledhur gjithë gjykata e apelit të Shqipërisë në Tiranë. Po marr një shembull të fundit. Në vitin 2008, qeverisja jon shkriu zyrat e agjencisë kthimit pronave. I mblodhi gjithë në Tiranë. Në produkti ishte zero, 33.000 dosje pronash të pashqyrtuara. Pse? Sepse këtë e dinte udhëheqësi. Sot udhëheqësi di qeverisjen lokale, nga 65 bashki do të shndrojnë në 10 a 12, pra për të shtuar 12 qeveri tjera, 12 ministri tjera qeverisë, se këtu pushtet vendor nuk ka, pra s'kemi përfaqësim në parlament, s'kemi përfaqësim pushtet vendor, s'kemi përfaqësim dhe kontrol mbi ato segmente drejtësisë që po duan t'i mbajnë vetë, se pjesa tjetër ka shkarë në drejtimin në Euroatlantik, si sot preqi, atëre që ka ngelur më për të bërnë të vëndë? Ka ngjerur të bëjmë logje, intriga, trueza. Jo. U mendoj që kjo trueze si e thiru sot nga PD-ja Zotit Basha, do tjetë një trueze që të nisi aksion politik. Jo një trueze për trueze. Të flasim, as teorikisht, as praktikisht, po duhet prodhoj aksion. Në parlament, dhe jashtë parlamenti, për ne tjerë që jemi jashtë parlament, për fshithë mua dhe njësa kolegët mitë. Në vitin 2009 pati njëri që pavarësisht nga simpatia apo preferenca që mund kemi, Lir Meta me ata pak deputet që kishte që ndroj dhe ngrevurie dhe luftoj. Mbase nuk fitoj dot, po i dha një mesaj të partive të nda që kjo është qështje beteje, nuk është qështje retorike. Unë them që e djatha që është e përbër nga njërës lirë, nuk mund tjetë një djatë që nuk lufton për individet, komunitetet dhe vetë shoqërin. Asgjë nuk falet. Liria, aq më pak. Kjo është çështje lirie. Kjo është çështje thelbit sistemit. Demokracia është instrument, liria është problemi. Dhe liria individit, liria e komuniteteve, e grupeve të interesit në këtë vend, ka ardhur duke degraduar, frikshëm, shëmtuar mbas vitit 2008 hapas hapi, ku fatkeqësisht të dyja partitë e mëdha kanë dhënë një kontribut negativ për mënyrën se si kanë funksionuar. Njerëzit duhet të rregullojnë sistemin që sistemi të përgjigjet njerëzve. Kështu që unë do isha për një aksion politik të fortë, të qartë, të vendosur, sepse kemi edhe një problem tjetër që nuk ka dhe shumë kohë. Këto çështje e shumta duhen zgjidhen deri në maj qershor, jo më larg se këto 3 muaj, dhe mbi të gjitha njerëzit kanë nevojë të shprehin qartësinë e tyre politike. Dhe këtë e kam fjalën kryesisht për partitë që janë truez dhe përfaqësues ndonjë që nuk është. Nëse vazhdojmë të bëjmë xhiro nga njëra truez te tjetra, u mendoj që është gabim. Ky është mendimi modest.
Këtu ka njerëz që kanë bërë betejë. Avokati e ka paguar me lirin e tij personale betejën për demokraci. Ne tjerë shumë më pak. Por, pa tjetër që këtu ka shumë njerëz me një CV të qartë politike dhe për mua është kënaqësi që njerëz me eksperiencë, ishte emi ne nga Labëria, në qoshe ulen burrat e vjetër, duhet të jenë edhe frymëzim, edhe për kurajo, dhe për inteligjencë, dhe për eksperiencë që të ndjekim fjalët, që jo se nuk i dim. Por, kur i ke provuar luftën për liri, është më kollaj për ne tjerët që ta përfitim. Faleminderit. Faleminderit, zoti Gullori, zoti Sterioski. Të nderuar organizatorë dhe kolegë, falenderoj organizatorët për ftesën për të marrë pjesë në këtë turesë dialogu.